Vetëm 29 kandidat janë kualifikuar nga avokati i popullit që plotësojnë kriteret për të qenë pjesë e organeve që do të bëjnë vetingun. Institucioni avokati të popullit ka përfunduar në mbrëmje vlerësimin e 192 aplikantve, duke skualifikuar 163 prej tyre. Mes kandidatve që kanë kaluar fazën e parë të vlerësimit, bie në sy emri ish prokurore së përgjithshme Ina Rama, ish kryetare së gjykatës së lartë Shpresa Beçaj, antari të këshillit të lartë të drejtësisë Sokol Çomo dhe sekretare së përgjithshme të kuvendit Albana Shtylla, figura këto që kandidojnë për kolegjin e apelimit. Kjo fazë e parë e procesit është udhëhequr nga avokati i popullit nën monitorimin e antarëve të operacionit ndërkombëtar të monitorimit, por në fazën e dytë janë pikërisht ekspertët e huaj që bëjnë vlerësimin e tyre për kandidaturat. Siç parashikon ligji, avokati i popullit i ka dorëzuar operacionit ndërkombëtar të monitorimit listat e kandidatëve, si dhe të gjitha dosjet individuale, dhe ekspertët e huaj kanë 2 javë kohë për të dhënë mendimin e tyre mbi secilin kandidat. Më pas, 2 listat e avokatit të popullit dhe rekomandimet e operacionit ndërkombëtar të monitorimit i dërgohen kuvendit për të votuar antarët e institucioneve që do të bëjnë vetingun. Kushtetuta dhe ligji ka përcaktuar që vetingu realizohet nga komisioni posaçëm i kualifikimit, kolegji apelimit, ndërkohë që zgjidhen edhe 2 komisioner. Përveç antarëve të këtyre organeve, parlamenti duhet të zgjedhë edhe zëvendësues dhe në total janë 27 vende vakante, ndërkohë që numri i kandidatëve të kualifikuar deri tani është vetëm 29.